Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Sa feta buk duhet të hani në dit dhe cila është buka më e mirë për ju, jo, më shoje e një tani. Një fet buk normale konsiderohet si një racion, por jo shdo fet është e njëjt me tjetërën, da edhe kujdesu një që buka tjetë me drithra të plota. Po ashtu, racioni ditori bukës dhe i drithrave është në varësti të moshës, gjinis dhe aktivitetit fizik. Racioni i drithrave përmban bukën e shdo drithi tjetër që konsumoni. Ekspertë të thonë se të dhënat e grumbulluara kanë në treguar se buka lua një rol të veçan edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm, andaj duhet të tregojni të kujdeshëm me përdorimin e saj. Të dhënat e Eurostat tregojnë se Shpenzimet e shqiptarve për bukën dhe drithrat janë në shumë të larta në raport me të ardhura dhe tyre. Si pas këtyre të dënave, këto shpenzime janë më të larta krasuar me vendet e tjera të Europës. Buka është kryesore për shdo njeri në të vënd, aqë më tepërë kur shdo vakt, na vjen atryshëm që të themi letë ha më bukë, por si shtotë dhe populli, gjela me kripë dhe kripa me kararë. Ndaj kur vjen fjallat të konsumi bukës edhe a duhet të ketë një kufi. Gjdo driti i tjetër mund të mbuloj edhe nevoja të uaja për bukë. Në këtë video do të mësoni për sasin e nevojshme me dhitore të bukës. Një fet bukë normale konsiderohet si një racion, por jo gjdo fet është e njët me tjetërat, ndaj edhe dhe konsumimi saj duhet jeti ndryshët. Ekspertë të thonë nëse gratë nga 19 dhe e në 50 vjeqë duhet të konsumoj në 6 racionet në ditë. Gratën bi 50 vjeq duhet të konsumoj në 5 racione drithi në ditë. Burrat nga 19 dhe në 30 vjeq ka në nevoj për 8 racione drithi në ditë, Nërsa ata nga 31 dhe në 50 vjeq ka në nevoj për 7 racione. Burrat në bitë 50 vjeta duhet të konsumoj në 6 racione drithi në ditë. Fëmije dhe adolescentët ka në nevoj për më pak racione drithi në ditë. Si pas të dhënave, drithrat e plota, pra jo të përpunuar, Janë të pasur me ushqyves, ekspertët këshidoj nëse gjysme e bukës që konsumoni qdo ditë duhet jetë e pregatitur me drithra të plota. Në varsit të drithrit të përdurur, buka ofron edhe vitaminat të grupit B, minerale dhe fiber. Vitamina B regudhon metabolizmin dhe ndimon sistemin nervor. Fibra është e nevojshme për tretje, nërkoj që mineralet janë të domëzdoshme për sistemin imun dhe nivelin e oksigenit të gjaku. Gjithmon më shumë njerëzit kanë ndaluar se konsumuar bukën dhe përpichen të përmbajen djetave që nuk përmbajen në edhe karbohidrate. Mira bloger kanë ndarë shumë informacione rrëtha saj që kanë ndryshuar një jetën e tyre, pasi vendosën të ishë një ndonë nga produktet me bazë mjedhi rezultatet janë më të vërtet më brislënëse, dhe kura e tyre bëhet me shëndechme, humbasim peshen dhe bëhen me energji. Por a funksionojnë më të vërtet të gjitha këto këshilla. Nëse dëshironi të kuptoni këtë gjë dhe të zbuloni nëse të gjitha dhojët e bukës janë të dëmshme ose ndoshta vetëm disa për tyre. Në këtë video do të ndajmë disa fakt me ju që mund t'ju bëjnë të lirë të arini edhe konkluzionet tuaja. Cilat janë vlerat e bukës së bardhë kundrejt asaj të zezë. Buka e grurit dhe buka e përpunuar e përbër nga thekra ose mje i grurit janë absolutisht të mira. Të produkte janë të shëndechme, por kur bëhet fjala për buke në bardhë, ajo nuk është edhe e mirë për ju. Në shekullin e njëzet, mje dhe dhe majaja u ndryshuan në një kombinim të energjis intensive dhe aditive zhvendosët të dësisht kohën e pjekje së brumit. Kjo është arsye kryesore për të ndaluar të ngrënit bukë të bardhë, madje edhe bukën të bardhë për një cilësi premium. Në fillim, kokrat e grurit janë të larta në vitamina, por të gjitha substancat të dobishme e thjesht zhduken kur drithrat përpunohet. Ma dje edhe mjeli bardi cilësis premium përmban vetëm 30% të substancave të dobishme nga ato të cilat gjenden edhe në kokrat e drithrit të pa përpunuar. Para se të provohet, mund të kemi edhe substancat të dëmshme e joaktive që mund të qëndrojnë në trupin tuaj pas dy javës edhe nga konsumimi i bukës. Me qëra fjala, fakti ruajtje së mjelit nuk duhet i kaloi kur 12 muaj. Gjithashtu buka e përpunuar mund të kete dhe munges të shies. Leta pranojme se buka e bardh nuk ka shie, por kjo është arsye përse shumë njërës e duan nuk ju ndalon të shioni shien e mishit, supës ose djathit që hani, por në krasim me produktet e mjellit, nuk e bën shien më të mirë. Bota moderne kërkon sa më shumë grurë tjetë të mundur, për të rritur më shumë grurë në periula më të shkur trakohore, fermerët e spërkasin atë me pesticide, dhe për të mbrojtur atë nga brejtësit dhe nga rukërpullat, ajo trajtojnë me substanca kimike të ndryshme të cilat e mbrojnë atë nga këto probleme. Përveç kësaj, për këto mjellë të bardhë për luesit, e zbardhin atë duke përdoru një substancë që përdorin për larje. Prodoksit benzoli dhe dioksidi i klorit dhe shumë substancat të tjera përdore në këtë rast. Para se të blini bukë, siguroni që tjetë e bërë me mjellë organik dhe jo me mjellë të rafinuar. Mjellë dhe rafinuar i nështruhet proceseve të shkurtura të cilat mund të shkaktojnë edhe humbje në mineraleve kryesore të saj. Ne jemi ajo ju qfar dhe nëse një person ha kërësisht produktet të mjelit, ata mund të përbalen me problemet të lëkurës. Puqrat zakonisht shkaktoj nga gluteni që gjenda në bukë. Trupi nuk mund të sekretoj gluteni, kështu që gjithashtu shkakton dëmtimet të zorëve tuaja, dhe problemet mund tjenë më të mdhaja. Para se të shkoni në një kozmatolog ose dermatolog, së pari përpichuni të ndryshoni djetën të ajur shqimore dhe të regoni të kujdeshëm me mënyrën se si e përdor një bukar. Gluteni mund të shkaktoj problemet të ndryshme të tretjes. Kokrat e grurit përmba një element të rëndësishëm, fibrën, dërsa produktet e mjellit nuk e ka në këtë. Pes deri në gjash feta buk me gjalt në dit, i japin fibrat të mjaftueshme për të përmbushur normën e përdiqme. Nëse doni të mërë një këto norma duke ngrënë fruta dhe perime, ju duhet të keni për të ngrënë 14 mol, 21 karuta, 25 domate dhe rreth 5 kastraveca. Si që dini, buka e bardhë është një produkt që nuk përmban substancat të dobishme. Ngrënje ushqimeve që nuk përmbajnë vitamina e bën të pa mundur që trupi ju në të qëndrojë i ri. Pra, ata që nuk evitojë në produktet e mjedhi të rafinuar, ka në tendencen të duken më të vjetër, nga sa janë në të vërtet. Buka është edhe si një substancë jo e lejuar. Mjedhi bardh shkakton një rritje të nivelit të sheqerit në gjak dhe si rezultat rritet niveli i insulinës. Kur ani një fet bukë, sheqeri në gjak rritet shpejt, por pastaj bie shpejt edhe ju filloni të ndjeni më keq dhe doni të hani më shpejt karbohidrate për të mbajtur veten në gjendje më të mirë. Ndryshimet të tilla drastike në nivelet e sheqerit në gjak mund të qojnë edhe në shfaqen e diabetit. Për shumë njërës, kjo mund të jetë një arsue numër një për të lënë ushqimet me mjërë të rafinuar. Më shumë se 70% e njërzve që ndalojnë së ngrëni buk, u mbasin peshëm brenda 2 jave të para. Një fete e mesme me buk përmbanë 0.6 gram proteina, fibra dhe përbërës të tjerë që këthejnë në ndyra të trupi. Indeksi glicemik i bukës është me i lartë se i qokolatës dhe njësesh të jajtë që përmban në mbëlsira bërthamore në traktin e tretjes, kthejt në glukoz që një qarkullimi në qarkullimin e gjakut dhe do të thotë se ju do të ndjeni për sëri të uritur dhe kështu do të rrisë dhe konsumimin e bukës. Buka është një pjese pas e vakteve të përdiqme në shumicin e personave. Në shumë raste është një pjese rëndësishme e djetës nëse flitet për buken me drithra integrale ose atë proteinike. Disa dhoje të bukës kontribojnë në umbje në peshës dhe ullje në presionit të gjakut, pretendojnë u luntimet të fundit. Me gjitha dhe ka disa studime e indikacione serioze se buka mund të mos jetë e mirë për shëndetin të uaj dhe se mund të duaj që të hiqë një dorë nga kjo përbërje. Nëse vëreni se numrat të peshës uaj rritën vazhdimisht, mund tjetë kuaj që të reduktoni edhe mari e bukës, veçanërisht nëse buka është në një zgjidhje të të karbohidrateve. Si pas një studimi të publikuar së fundmi, konsumimi dy ose më shumë porcionave të bardha të bukës në ditë lidhe në djeshë me rezikune të qënin bipesh dhe obes. Buka mund të rrisë edhe presionin e lartë të gjakut të uaj edhe të shkaktoj probleme me qarkullimin e gjakut, një që mund të kthe një problem të rëndë. Pas që si ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të tukë.